Përshëndetje, sot është data 2 dhjetor që na përkon dhe na kujton me ditën kundër eliminimit të skllavërisë. Dhe për hir të së vërtetës, me stafin organizativ të Shoqatës Shqiptare të Shpëtimit, Shoqatës Nexhat, përkatësisht Sheltisa na kujtoi që kjo ditë duhet krijohet një aktivitet shumë interesant për këtë ditë e cila përkon edhe me skllavërinë e cila në kujtesën tonë është shumë e largët dhe mendojmë që në gjithë botën është eliminuar, por faktikisht ekzistojnë ende struktura, celula apo dhe organizata të cilat përkojnë me ato që ne i themi skllavëri. Në organizatët mujahedine, antarët e kësaj organizate të cilët mbajnë të izoluar dhe nuk jetojnë të lirë dhe nuk kanë parime demokratike, ndeshemi duke i afruar me termin dhe terminologjinë e skllavërisë. Kjo nuk është thjesht një çështje ideologjike, por është një çështje më e thellë për mënyrën e jetesës dhe përkon dhe me zanafillën e krijimit të kampit Ashraf, që në Irak, edhe përtej situatave që janë krijuar dhe manipuluar për të futur këta antarë në këtë kamp, dhe më pas, i gjithë trajtimi i situatave jetësore dhe kapjen dhe izolimin e këtyre antarëve ka bërë që ne të kuptojmë se këta antarë janë mbajtur për vite me radhë dhe për dekada si sklever të ideologjisë Masud Raxhavit dhe Mariam Raxhavit. Por ne jemi munduar që ta luftojmë të skllavërinë duke krijuar aktivitete sociale, ekonomike, kulturore dhe një sër aktivitetesh të tjera që na kanë bërë për të integruar këtë komunitet në Shqipëri, të dezertuarit e atij kampi, sipas çdo dispozite normative ligjore, sipas një protokolli ligjor dhe jemi konsultuar me institucionet shtetërore se si ne mund t'i integrojmë këtë komunitet duke e bërë qytetar të ndershëm, duke e bërë qytetar me një kartel të pastë morale dhe duke e bërë me kushte të barabarta sipas konventave europiane apo edhe konventave të tjera shtetërore dhe institucionale për të barazuar në ligj me çdo qytetar tjetër shqiptar dhe duke jetuar të lirë këtu, pa skllavëri dhe me dinjitet të plotë. Dëshirojmë shumë që qytetarët shqiptar dhe të gjithë ata që na ndjekin nëpërmjet kësaj videoje të jenë në dieni dhe të kuptojnë se skllavëria nuk është dukur ende 100%, por ekziston si një fenomen social kudo dhe në çdo hapësirë profesionale pune, qoftë tek shqiptarët të cilët nuk i bazohet e drejta e plot profesionale, apo dhe fenomene të tjera dhe pikpamje të tjera të cilat ndeshin vështirësinë në jetën e përditshme, por do mundohemi që këtë fenomen ta anashkalojmë duke krijuar sa më shumë impakt pozitiv dhe duke kërkuar të drejtat tona dhe mbi të gjitha të drejtat e personave vulnerabël, të cilët përkatësisht janë persona që nuk mundet të kërkojnë të drejtat e tyre. Dhe një prej këtij grupazhi është organizata mujahedine. Falenderojmë stafin organizativ për një ditë kujtese dhe për aktivitetin që do të bëjmë ditën e sotme, duke krijuar një avantazh shumë të madh me shpërndarjen e broshurave për të krijuar një opinion publik më të zgjeruar, por nga krau tjetër dhe intervistat ku do të kemi grupe të posaçme për të krijuar aktivitete masivisht të mëdha dhe për të kujtuar se kjo ditë nuk duhet të jetë thjesht një kujtesë të vetëm një dite apo vetëm një qendresë të caktuar, por një përkatësi që do të jetë në vijimsinë për gjatë gjithë vitit, për të kujtuar se të drejtat tona duhet të zbatohen dhe duhet të respektohen çdo ditë të vitit. Faleminderit. Përshëndetje. Sot jemi në ditën ndërkombëtare kundër skllavërisë. Ne ndalemi për të kujtuar dhe nderuar të gjithë ata burra, gra dhe fëmijë që kanë qenë viktima të skllavërisë në çdo formë të saj. Edhe pse shpesh mendojmë se skllavëria është pjesë e së kaluarës, realiteti është krejt ndryshe. Shumë njerëz në botë sot jetojnë ende të privuar nga liria, të detyruar të punojnë, të jetojnë në frikë, të manipulohen, të shfrytëzohen dhe të trajtohen pa asnjë dinjitet njerëzor. Kjo ditë është një thirrje e qartë që të mos i mbyllim syt, të mos bëhemi të heshur përballë vuajtjes së tjetrit, të mos qëndrojmë indiferent kur ka njerëz që presin ndihmë, mbështetje dhe zë. Zëri ynë mund të jetë shpëtimi i dikujt, vëmendja jon mund të jetë drita për ata që jetojnë në errësirë. Liria është një e drejtë themelore dhe askush nuk duhet të jetojë pa të. Secili prej nesh ka një detyrë morale të luftojë padrejtësinë, të nxjisë ndërgjegjësimin dhe të mbështesë ata që kërkojnë shpresë dhe siguri. Nuk mjafton vetëm të dënojmë skllavërinë, duhet të punojmë për t'i dhënë fund çdo forme të saj. Sot ne jetojmë vetëm të kujtojmë viktimat, por bëjmë dhe një premtim, që nuk do të rreshim së luftuari derisa çdo njeri kudo në botë të jetë i lirë. Le të jemi bashkë në këtë mision human, sepse liria nuk është luks. Është e drejtë që i përket të gjithëve. Faleminderit shumë. Përshëndetje, quhem Eltisa Bilë. Sot në datën 2 dhjetor jemi mbledhur në ditën kundër skllavërisë dhe për të kërkuar të drejtën e shumë djemve dhe shumë vajzave që në vitin 2025
dhe po hymë vitin 2026, akoma janë sklavër të organizatës MEK. Por sot po flasim në përgjithësi për gjithë të rinjtë e të rejat, jo vetëm iranian, por edhe shqiptar që janë sklavër, punojnë edhe nuk marrin meritën që ju takon. Por më shumë sot duhet jem zëri atyre djemve dhe vajzave iraniane që ndodhen në kampin Mans, që nuk kanë të drejtë lirie, mendimi apo krijimit të një familje. Ato punojnë pa njorar, punojnë pa një rrok, punojnë pa menduar se çfarë do ndodhi nesër apo se çfarë do ha nesër. Ata janë sklavër të së vërtetës, sklavër të një organizate. Dhe sot unë dua t'ju them vetëm një gjë, sklavërisë duhet të themi stop. Sot po hikim për në viti 2026. Duhet të luftoni për liri, për të drejtën e mendimeve të tua dhe për të krijuar familjen tuaj. Faleminderit. Përshëndetje, përshëndes të gjithë mbështetësit e shoqatës Nexhat, por edhe të gjithë shikuesit që na ndjekin nëpërmjet kësaj interviste. Kam shumë emocione, gjithmonë kam emocione kur flas për tema kaq të ndjeshme saç është kjo që ne po flasim sot. Sot po flasim për ditën ndërkombëtare kundër skllavërisë. Është një ditë që na sjell në memorie që skllavëria akoma nuk ka mbaruar. Skllavëria është një fenomen i cili ka lindur që në fillimet e njerëzimit, duke qenë pjesë e strukturës së vetjetës, dhe duke qenë se sot jemi në fund të vitit 2025, shohim akoma element të skllavërisë. Ne jemi njerëz, kemi të drejtat tona, kemi liritë tona dhe nuk kemi asnjë njeri nuk është lindur për të qenë objekt apo pronë e dikujt. Prandaj nëpërmjet këtij mesazhi duhet të ngrej zërin tim për të thënë që ky fenomen duhet të ndalojë. Faleminderit shumë dhe uroj që ky mesazh t'ju gjej mirë. Sot është 2 dhjetori, dita e ndërkombëtare e skllavërisë, thot. Ne sot kemi dalë me nda përshura që skllavëri nuk ka, vetëm Meku ka pas skllavëri, tashti nuk ka më skllavëri, se ka qenë gjithë bota me skllavëri, sot jemi të lira. Faleminderit. Përshëndetje, sot kemi dalë në qendër të qytetit Tiranës për të shpërndarë broshura në shenjë ose kundra skllavërisë, sepse në shumë vende të botës skllavëria ekziston, por sot më shumë jemi për djemë që ndodhen në kampin Mans, ku skllavëria është gjëja e para, është gjëja më primare e çdo njeriu. Prandaj neve sot jemi këtu të ngrem zërin jo vetëm për gjithë popullin apo gjithë Europën, por edhe për ata djemë që ndodhen në kampin Mans, që njeriu nuk duhet të jetë sklav, duhet të jetë sklav vetëm i vetes vet, për dëshirat e veta dhe për asnjë tjetër në botë. Kundra skllavërisë.